përdoren femrat dhe e thejnë në një formë dhe ka shumë femra që na ndjekin ne e thonë, jo, më shok se jemi ne që po e përdorim, pra i kanë fut femrës idenë që një gjë ti je e lirë. A më kupton? Lej më si të rrish në atë hyqmin e mashkullit, ti të rrish për shembull gru shtëpie, të kesh fëmijë, të kesh një tjetër, kur ti mund të bësh prostitutë, më valla. A më kuptove? A më kupton? Ti mund të bësh si kalamaj, të zësh. Eksaktësisht, a më kupton? Mund të dalësh në porno si të them ty sikur të kanë ngul në gozhd. Edhe a mund të përdorësh përdorësh ta gjashtë meshkujt, e ke parasysh, edhe ajo ndjehet krenare, thotë gjashtë meshkuj përdora unë. Domethënë, është thjesht çështje psikologjike, te po të shpjegoj. Edhe kur kam thonë që demokracia është nona e gjithë poshtërsisë ose është sistemi më i shëmtuar që ka pa bota, është pikërisht se mbështetet mbi psikologji, pra çdo lloj idiotizmi, Jo, më fal, ta mbaroj. Çdo lloj idiotizmi që na duket idiotizm, në fakt është i mirë menduar, është i përpunuar shkencërisht se si do veproj, se si do dali rezultati. Shiko, nuk jam dakord.